Partia Demokratike i kërkoi kreut Luiz Mitartan Lame të sqaroj vendimin e marrë më 14 shkurt, sipas të cilit i ka dhënë Hotel Diplomat 372 metra katror tokë, ndërkohë që subjekti në fjalë ka bërë kërkesë legalizimi vetëm për një shtesë kati. Sipas zëdhënës përshtyp Silvi Bardhi, kjo shkelje është edhe më e rëndë, pasi ka hequr të drejtën në pronësisë një familje tiranese. Kreu i Luiznit, Artan Lame, i ka dhënë Hotel Diplomatit 372 metra katror tokë, ndërsa me këtë leje legalizimi, vetë Hotel Diplomati ka bërë kërkesë për të legalizuar vetëm një shtesë kati. Më e rënda është se nga kjo sipërfaqe që Lame dhuron sipas interesave të tij, 70 metra katrori takon një familje tiranase dhe në këtë rast Lamja e Ramës i ka hequr të drejtën e pronësisë kësaj familjeje. I menjëhershëm ka qenë dhe reagimi i kreut të Luiznit Artan Lame, i cili tha se çdo procedurë është brenda ligjit dhe se gjithçka është e sajuar për të tërhequr vëmendjen e publikut ndaj rëndësisë që po jep Luizni këtij procesi. Dhe gjitha këto bëhen thjesht për tërhequr vëmendjen nga ajo që po ndodh këto ditë. Fakti që edhe juve tani nuk po pyesni për legalizimin, po pyesni për broshkullat që sot PD-ja tregon që ata po arrin qëllimin. Të lutem, qëllimi im është ky. Ne do bëjmë legalizimet, ne do t'i bëjmë falas, kush ka ankesa, let na vit tek neve, kush mbetet i pakënaqur, të ndjeki gjithë procedurën në shtetin shqiptar. Deklarata e Lamës erdhi nga qyteti Lezhës, ku ai mori pjesë në shpërndarjen e certifikatave të pronësisë për banesat e legalizuara së fundmi, ndërsa shoqërohej edhe nga ministre e zhvillimit urban dhe turizmit Eglantina Gjermeni.